Në kuadër të ditës aktivizimit dhe vullnetarizmit, gjimnazistët e Elbasanit me nismën e Bashkisë Elbasan dhe klubit ekologjik të qytetit kanë ndërmarrë sot një aksion pastrimi. Sipas tyre, është shumë e rëndësishme që të kemi një qytet dhe ambient të pastër, pasi kjo jo vetëm reflektohet në shëndetin e njerëzve, por gjithashtu ndikon edhe në imazhin e qytetit. Një qytet i papastër nuk është i këndshëm për të vizituar. Duhet që të gjithë ne të sensibilizohemi dhe të kemi një qytet sa më të pastër, duke filluar nga vetne, pastaj të jetemi dhe bashkëmoshatarëve tonë që të marrin shembull nga ne të parë dhe më pas ta bëjmë gjithë. Tërë qytetin duhet ta kemi të pastër, sepse kjo është diçka që ne bëjmë për shëndetin tonë, që është gjëja më e rëndësishme në jetë, dhe për shëndetin e të tjerëve, për njerëzit rreth nesh. Gjithashtu lëmë një impakt të mirë tek turistët. Normalisht, sepse turizmi është një faktor i rëndësishëm për ekonominë shqiptare. Ky aksion po ashtu u iniciua në kuadër të nismës mushkëri të gjelbra për qytetin tonë. Përfaqësuesi i Bashkisë Elbasan shprehu mbështetjen për nisma të tilla. Sot është data 22 tetor, që është dita kombëtare e aktivizimit të rinisë. Me këtë rast neve kemi bërë një takim me shkollat e mesme të qytetit Elbasanit, ku do t'ju flasim për rëndësinë e gjelbrimit urban në mënyrë të veçantë. Kjo është pjesë e një projekti mushkëri të gjelbra për qytetet tona, e cila mbështetet nga zyra e Bashkimit Evropian në Tiranë dhe udhëhiqet nga Koplani dhe Mili Kontakt Albania. Janë përfshirë 4 qytete kryesore të Shqipërisë: Tirana, Elbasani, Durrësi dhe Shkodra. Me këtë rast neve këtu po bëjmë një takim për të treguar nxënësve rëndësinë e gjelbrimit, ku është gjendja e ndotjes në Elbasan, masat që po merren. Bashkia e Elbasan është në mbështetje të nismave të shoqërisë civile për aktivizmin, për sensibilizuar qytetarët për më shumë aktivitetes vullnetare në dobi të qytetit Elbasanit. Bashkia ka ndërmarrë dhe vetë nisma për sensibilizimin e qytetarëve, ka organizuar ditë pastrimit të veçantë asin që në qytetit ashtu dhe për njësi administrative. Do t'i vazhdoj këto aktivitete, por në këtë rast është një gjë mirë që shoqëria civile vetë sensibilizon, sidomos nësënësit e shkollave, për të rritë të ndërgjegjësimi për aktivizm në ditë veçanta për pasuar qytetin apo dhe për aktivitetet tjera. Gjimnazistët pastruan një ndër vendet më të vizituara nga turistët si vendas ashtu edhe të huaj, Kalan e më pas vijuan në vendet e tjera.